Përshëndetje të dashur nxënës, tema për sot në lëndën e matematikës për klasën e 8 është përsëritje. Përmes situatave problemore do të shohim temat kryesore të zhvilluara gjatë tremujorit të dytë. Fillojmë me situatën e parë. Tre vëzhgues regjistruan mënyrën e transportit që blerësit përdorin për të shkuar në tri qendra tregtare. Për të paraqitur të dhënën, kemi përdorur një tabel me dy hyrje. Pikërisht rreshtat na tregojnë qendrën tregtare 1, 2 dhe 3 dhe përmes kolonave kemi treguar mënyrën e transportit që përdor secili nga personat e studiuar për t'i dhënë përgjigje situatës statistikore që ne kërkojmë dhe kemi ngritur. Atëherë, rreth kësaj situate problemore kemi të ngritura këto pyetje. Sa njerëz përdorin makinën për të shkuar në qendrën tregtare numër 2? Atëherë, 12 njerëz përdorin makinën për të shkuar në qendrën tregtare numër 2. Si do ta gjejmë të dhënë nga tabela me dy hyrje? Atëherë, na duhet të gjejmë ndërprerjen e kolonës dhe të rreshtit pikërisht që tregon qendrën tregtare numër 2 dhe lëvizjen me makina. Kështu që shohim që ndërprerja e tyre është tek vlera 12. Kështu që kemi 12 persona të cilët e frekuentojnë apo shkojnë në këtë qendër tregtare duke përdorur si mënyrë transporti makinën. Pyetja e dytë, në cilën qendër tregtare shumica e njerëzve shkojnë me autobus? Atëherë, shumica e njerëzve shkojnë me autobus në qendrën tregtare numër 2, kjo sepse po të shohim vlerat e numrit që na tregojnë numrin e personave të cilët frekuentojnë me autobus secili nga qendra tregtare, shohim që vlera më e madhe është tek qendra tregtare numër 2, që është vlera 34. Pyetja tjetër është, cila është mënyra që përdoret më së shumti nga njerëzit për të shkuar në qendrën tregtare? Për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetjeje, atëherë ne duhet të mbledhim, pra nga tabela me dy hyrje, vlerat që kemi për secilën mënyrë transporti. Dhe kemi kryer veprimet me makinë, kemi 45 plus 12 plus 7, 64 persona. Me autobus 11 plus 34 plus 9, 54 persona, me këmb 3 plus 5 plus 28, 36 persona, dhe mënyrat të tjera transporti kemi 6 plus 7 plus 13, 26 persona. Pra, mënyra më përhapur është mënyra e frekuentimit të qendrave tregtare duke përdorur makinën, pasi dhe shuma e vlerave është më e madhe. Situata e dytë, në një enë me lëngë portokalli, nxit 2.5 litra lëngë. Ajo ndahet në gota më të vogla, se cila me vëllim 120 ml. Sa gota mund të mbushen nga kjo shishe? Atëherë, në këtë situatë problemore, kemi të përdora njësit matëse të vëllimit, litra dhe mililitra. Kemi thënë që kur kryejmë veprime, na duhet t'i kthejmë në njësi të njëjta. Kështu që gjëja e parë që ne bëjmë është të kthejmë 120 ml në litra, e cila është e barabartë me 0.12 litra. Atëherë, ne gjithsej kishim 2.5 litra lëngë, të cilën po ta pjestoj me vlerën që zë një gotë, marrim përgjigje 20.8 gota. Me qenë se është një numër dhjetor, atëherë ne do ta marrim të rrumbullakosur. Pra 20.8 gota, kjo do të thotë që 20 gota mbushen plotësisht dhe mbetet një pjesë e lëngut e cila gotën e 21 nuk na e mbush plotësisht. Në situatën tjetër kemi një ekuacion 3x-2 përmbi 5 barazi me 8. Gjatë temave të mëparshme ju keni mësuar mënyra të ndryshme se si mund t'i zgjidhim ekuacionet e fuqisë së parë. Mënyra përdorur këtu është mënyra me operatorët e kundërt. Atëherë, për zgjidhjen e ekuacioneve me këtë metodë, kemi thënë që do nisemi nga x-i dhe do shkruajmë brenda operatorëve secili nga veprimet që ne kemi bërë sipas radhës që shohim në ekuacionin e dhënë. Atëherë, fillimisht kemi x-in, e shumëzojmë me 3, i zbresim 2, e kemi pjestuar shprehjen me 5 dhe si rezultat kemi marrë 8. Tani, për të gjetur vlerën e x-it, atëherë ne na duhet të vim në drejtimin e kundërt, kështu që kemi 8-ën, në qo se më parë e pjestuam me 5, tani do kryen veprimin e kundër, do të shumëzojmë
me 5, në qofë se më parë zbritëm 2, tani do t'i shtojmë 2, dhe në qofë se shumëzua me 3, tani do të pjestojmë me 3. Kështu që po të kryen veprimet në binum mbi vlerën 8, 8 her 5, 20, plus 2, 22, pjestim për 3, marim vlerën 14, që është dhe vlera e x-i që na kërkohet. Kështu që x-i barazim me 14, na e kthen këtë barazim shkronjor në një barazim të vërtet numerik. Situata tjetër, në figur jepet kn barazim me lm dhe nl barazim me km. Pra kemi këtë figurë të dhënë. Ajo çfarë na kërkohet është që të tregojmë që ky trekëndshi KLN dhe trekëndshi KML janë kongruent, sepse dhe kongruenca ka qenë një nga temat e zhvilluara gjatë tremujorit. Përmes temave të shpjeguara më parë, ju keni parë që kemi tri raste të kongruencës së trekëndshave. Duke shqyrtuar të dhëna që kemi, do shohim se në cilin nga raste do jemi dhe pse këto dy trekëndsha do të jenë kongruent. Atëherë, për ta treguar që këto dy trekëndsha janë kongruent, do nisemi nga të dhëna që kemi. KN-ja është e barabartë me LM. Pra, brinja KN është e barabartë me brinjën LM. Kjo nga të dhënat. Dhe brinja NL barazi me brinjën KM. Pra, brinja NL barazi me brinjën KM. Kemi dy brinjë të barabarta përkatësisht, nga njëri trekëndësh krahasuar me trekëndëshin tjetër. Dhe kemi gjithashtu që KL-ja barazi me KL, sepse pra edhe brinja e tretë tek secili nga trekëndshat është e barabartë, sepse është brinjë përbashkët e secilit nga trekëndshat. Kështu që jemi në rastin e tretë të kongruencës së trekëndshave, që është rasti brinjë. Prandaj, meqense plotësohen kushtet e kriterit të tretë, themi se këto dy trekëndsha do të jenë kongruent. Shembulli tjetër, në një klasë të 8, në testin e matematikës u morën këto nota. Pra kemi këto nota tani. Na kërkohet që ti paraqesim në mënyra të ndryshme këto të dhëna statistikore të grumbulluara. Fillimisht ndërtojmë tabelën e dendurisë. Kemi vendosur notat që janë nga 4 deri tek 10 dhe dendurin, pra shpeshtësinë me të cilën ne kemi hasur secilën nga notat. Më pas, përmes tyre, pra, këto të dhënat e tabeles e dendurive kemi paraqitur në një diagram me shtylla. Ajo çfarë kemi theksuar, kur kemi shpjeguar ndërtimin e diagramit me shtylla, kemi thënë që kur e ndërtojmë duhet kemi parasysh ta emërtojmë. Pra, ti vendosim një titull diagramit me shtylla, të emërtojmë secilën nga boshtet, vlerat në boshin e dendurive me ndarje të barabarta duke nisur nga zero, dhe duhet largesë e njëjtë midis shtyllave. Nëse plotëson të gjithë këto kritere, atëherë ndërtimi i tabelës së, ndërtimi i diagramit me shtylla duke u nisur nga të dhënat e tabelës së dendurive është ky. Por këto të dhëna mund t'i paraqesim edhe në forma të tjera grafike. I kemi paraqitur edhe përmes diagramit rrethor. Kemi ndërtuar diagramin rrethor, atëherë kur ndërtojmë diagramin rrethor, ne bëjmë paraqitjen e të dhënave në një rreth. Kështu që me qenë se rrethi është 360 gradë gjysej, ne atë dendurin tonë të përgjithshme do ta paraqesim në këto mas gradësh. Kështu që hapi i parë që bëjmë për ndërtimin e tij është që vlerën 360 ta pjesëtojmë për 32 vlera që ne kemi gjysej, 32 nota, të cilat i morëm nga tabela e dendurive. Kështu që 1/25 gradë i takon një note për të paraqitur në diagramin rrethor. Atëherë, shumëzojmë se cilën vlerë me se cilën prej dendurive dhe vlerat e këndeve që marim i paraqesim në rreth, duke i ndërtuar dhe paraqitja në diagramin rrethor do ishte kjo. Shembulli tjetër, Mira dëshiron të mbjell me barë kopshtin e saj, kopshti ka formë rrethore me reze 10 metra, me një pako me fara bari mund të mbjellen 35 metër katror. Kjo është një situatë problemore e cila lidhet me kapitullin e syprinave. Ju keni mësuar syprinat e figurave të ndryshme gjeometrike, ndër të cilët ishte edhe rrethi. Atëherë, nga problema në kërkohet të gjejmë syprinën e kopshtit dhe sa pako fara duhet të blej për të mbjell gjithë tokën. Fillimisht duhet të gjejmë syprinën e tokës, e cila meqense ka formë rrethore, ne do të përdorim formulën S ja barazi me pi her r në katror, që është formula për njësimin e syprinës së rrethit.
Syprina është e barabartë me 3.14, kemi zëvendësuar vlerën e PIS. R-ja në katror, meqense rrezja ishte 10, atëherë R në katror do thotë që rrezja shumëzohet 2 herë me veten dhe marrim si rezultat 314 metra katror është syprina e tokës. Meqense tani një pako mbillte 35 metra katror, ne kemi për të gjetur se sa pako na duhen për të mbjell 314 metra katror, dhe primin 314 pjesim për 35 barazi me 8.97, të cilën po të arrumbullakojmë, kemi afërsisht 9 pako me fara që duhen bler. Sepse në qëse marrin 8 pako, atëherë do në mbetet një pjesë e tokës e pa mbjell, sepse nuk do mjaftojnë farat. Këto ishin situatat problemore për mes të cilës pra paraqitem apo rikujtuam të gjithë njohuritë e marra gjatë kapitujve të zhvilluara gjatë 3 mujorit të dytë, të cilës shërben dhe si një përsëritje e mirë për testin që ju do të keni për të vlerësuar njohuritë tuaja të marra gjatë këtij 3 mujori. Ju falenderoj për vëmendjen dhe ju uroj një ditë të mbarë.